Emore bura, që shërkja kokshto? Sot, se pe thoni fjallë të mirë, apo ja qëllën dishka, këta tritë po thoinë, ha, dhezi, o bon viral. Na këty në herë s'kem ditë ma shka viral, ama me dhezë gjithmonë kena dhezë. Pse kena dhezë? Kem ditë shka me thonë, kem ditë shka me folë, kem ditë ku me hi e ku me dalë. Gjithmonë kena dhezë. Bilim kujtohet, ku dhezë shumë, me qatë harqë e dhezë shumë edhe traktorin. Ta shpëthojnë virale që virale, nuk di shka është aja. Ama, për me dhezë gjithmonë kem dhezë. A pet në dhezë mësët në gjithë qelësi. E sonë të une, i kam tëftun dy mësafirë, dashtun e shumë të respektun. Se pasha emnin e Zotit, gjithmonë kanë dhezë edhe halot dhezët janë. Këta, jo se jenë ka viral në kodë vetën edhe sëtë, po janë double viral. Sonë të në emisionin Sofra Salit, e kam tëftu Bacin Mark. Mark Pjetër Berisha, i cili vjen nga Dobërdoli i Klinës. Një burë, i mirë, i urtë, një pleqënarë që perun traditen e pe kultivën traditen. Hajrë bashkë, Bacin Mark. Falem nërës. Që jorë më në nëru e me në respektohu. Falem nërës. Në anën tjetër, rapsodi jonë i dashtun Rifat Draga. Me zonin e bylbylit. Me meselit tua o knaqëm edhe ti e bon viral që ta qysh pëthojnë të atrit. Hajrë bashkën që në këni ndëru e në këni respektu në Sofrën e Salihut. Qysh pënini, Bacin Mark? Shumë mirë. Rifat, qysh pënini? Mirë për një jam shumë. Faleminderës për këtë ftesë që në ke bon. Të faleminderej ty, si Salih. E faleminderej televizionin e ju. Tëna, une më ka shku koha të nëjnë me burra. Pejth minije e tash në këto vite që jërda, falë zëutit jërda në këtë kohë. Kumë nëjnë me loj-loj burrash, në gjitha trojet ka jënë banome më shqiptarë, edhe në trojet e veta, edhe jashtë trojet të tynë. Po sante, jemi gëzu shumë që e po më fatin me nëjnë emisionin të ujë, edhe jemi eftuëm që e kom përpara dajnë Mark, Mark Berisha. Faleminderit dhe Mark që ke mujtë bërë, dhe shala ta këthejmë zime. E deshta për fillim mjo vetë dishka. Hajde, Aliko. A ko oda në ditë sotit? Në shta oda ko, po a ko bura me nejtë sot në për oda, Bacin Mark? Qërë bacë, mas pari, du me të falenderu për ftesën, edhe për emisionin që ki. Po? Mas kësaj, dhe është zotë si gjithmonë shkoftë punë amarë, e punoftë po për shqiptarë, e i njekë do tradita, do rene, cëfare që janë konë të vlefshme për porë. Ha? Unë e po të thamë se tash këtu në emision nuk ka daje njëpë, se i kemi emisionin për porë. Këtu do të tregoj, une si Mark, një e fort, jemi vlazni atje, edhe katun i dëbërdollit si katun, e ndenë që akon një katun i vlefshëm, pak shpi e burat, edhe me vlerë, edhe ndenë që a majtë kuvend i dëbërdollit në dëbërdollit, ku ka morë pjesë krejtë Kosovë. Ata krysorët që e konë për me bo punë edhe me liftu për këtë tokë e për këtë troje shqiptare tonat. Po të thamë për oda që i vetë. Po. Kur matë mloja s'kom po një teme, unë i kom 78 vjetë, 86 vjetë. Ha. Edhe s'kom po oda s'u kur përshos qëtash. Po të në i ki, gatit mshelë. Që të dhe shta me dollë, burra s'kem, s'kem me kun me nëru një lafën një veti. Ma mirë ty të rritnera se qësaj, edhe sot 100 vjetë e me 100 vjetë i thojnë Sofër. Onë Sofra. Që kjo kanë thonë ma fort kërset që kjo se tupat. Se një musafir ta ka hongër bukën që të Sofër, tu ka një
kush e din cilin shtet. Edhe Muhabeti, edhe Nera, edhe Mikpritja, edhe Dashami. Kjo e ka vlerën e vetë, ta nuk ka kush i lun për asni kur, më stjekin kesh as trit as gjithë. Aha. Kesh lun. Tash, ka orë që kjo ku, si gjinje e në pa ku. Në vjetrit gati shku. Janë me të udat, po më vjetë gjuna për i tyne. Kush me shku në to? Shka me folet? Kush me nejtë? Dë vjen, të rrinë 5 minuta, apin i kofë, nuk kom ku. Edhe sen mi këtë jo nuk banë. Ja, heqë valaj, veqë. Se më konë të punu di shka. E kam su qatë fjallë me thonë? Une shumë me falenderoj që ja konë edhe ka nejtë, pak edhe shku. Po shkojnë edhe së punën gjohë, së rrinë me mu që ty, i bado se tërë. Me fjallë të udav, me fjallë se janë vullë në sofra, të hongër bukë, të nej, me qëto, po për jonë se shkollë s'ka posë. Shkollë janë ka vetë? Këtu janë bëshë ato dijetë. Pse kanë metë, na përpora u kemi thonë me selë. Po me selë. Tash për thonë janë e këdo da e qyrë dushë, da shrota u kanë thonë përpora. A, që? E tash këta tritë pëthojnë fore, rofe, s'di gjoshka, jenë të ranu. E tash këtu është puna, po të ty që kë Mark Berisha, si që të sene kur t'hupin, ta di se o t'u paku nera, o t'u hup në dërgjegja moralën njërzore, nuk janë të shku sene në rend që ujnë me shku të popë në shqiptarë, se popë në shqiptarë ka pas traditën shqiptarë, që s'ka mujtë, kur farkumbi, nuk e ka pas, në shkollë s'kem pas, për kemi pas traditën të kulturume, edhe taftë. Ha, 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 pa, pa, pa. Se na edhe dasmat, edhe festat, edhe bajramat, edhe se na jemi dy vlazë. Ne e nuk ka kush ka në thot njonin me tjetër. Se jemi sukur me i kopë 7-2 gishta, a dhomin qiftë, që jesin gjak qiftë. A janë qësoj dore? Po. Që aty janë dytë? Njojnë ti trupë. Po, valaj, njojnë ti trupë. Po të ka dhënë që këj ploki që o ljodhë të ashtë o ploki. I fortje, qëfar të ljodhëni, i fortje. Na tritë, mara po ljodhëm ka i herë. Shka po mjetë marak si po shkujmë, edhe nuk po knoqëm me dorene, qëfare ke posë qërë daj me shku. Në është ta pëndrysho dhe koha për bërë që i marik? Po qërë kohën... Tash po dhja koha a njerëzit? Po kush pe bje kohën për bërë? He, po, vëllaj. Kush? A vjerë vetë koha? Njerëzit e bojnë koha. Njerëzit e birë kulturën. Njerëzit e qesin pa kulturën. Ta na i bojnë njerëzit. Po duhet me liftu, e duhet me punu, e duhet me konë drejt, se i kanë thonë August Rashkoqit, kanë thonë Ademoga, ta urdo, se ka të shejku i po do në Prishni, që ashtu është. A po, me shka e mojte. Tha, ku mojte me dy sen. E? Tha njo, tha, kur më ka orë njeri veshën, Thanë ku shtetë për nëjë stelë, se i lyshëm këtë në herë me qëreqë. Thanë ku shtëko një zhymë, tha ja këmë shku në setën, ja këmë pastru e këmë qitë pasë për derë. Në më postarë di deshën, tha këmë veshë, ja këmë qitë veshën për derë. Me që ato këmë mojtë dhe me që ato poplë i jonë shqiptare ka mojtë e që. Po, po. Në folim nërë se du të mjërë shurenë në këti. Ba që i fatë, ti këneqë shumë e burë, ke kënu shumë në peru. Edhe me sele shumë. Shka për ta merë menjen që të farë periodhen, që të kuhen që përjetujmë. A ka oda bre, rëpat, që ty të karo shumë. Nështë edhe oda ka po bura. A jenë pa ku burat e për oda? Që këtë njerë kalëzëshin me sele të mëdhoja, fjallë të mëdhoja. Paj, si që tha dhe Daja Mark, që atu edhe jemë në aty po tashë.
O, da, po ka shumë. Po. Kishin pa hup njënit, si e përta pa i thujnë, dil lupi. Ne e ti pak në para barru kësë i erë, tha. A i gjetë, tha ju, tha. Ku mi gjetë, tha, malë shumë e si e pak. Tash, o, da, edhe qitu, o, da, që janë qitash, nuk i kanë maru qitash, qitash. Që s'për rinë qitash. A heret. O, da, ti kanë maru qita, ose që ata që kanë nëjnë tu, ose të bitë që atyjnë. Ato janë metë. Tash nga përrim gjithë qyshu, në shkojnë bashkë me shumë bitë e ka. Po shkojmë tash për restorane, po kënuajmë. Po kënuajmë në karikat mira, në tavolinat mira, ushqim të mirë, shërbim të mirë. Po dy qësh na që ka e na pjek, për shamë. I na mësotho. Pej meje e te salehe, dhe ja marke, na do që ke gjenerat, ne ku të na qësh, ku të na ullsh. Nuk rahatuëm, as nuk nashem, pa ullë qështu. Na lyp. Se e na mëso qështu. Na qesin në restoran ullëm aty, hete mira, me i po e të hishme, e shumë të pasheshme. Këtë nërë shkëjshim darsme, e kem pas një që përgatit ke mishin për darsme, ku i caktume, në mahal. Kuhar, ja i theshëm të herë. Po. Kuhar me si. Në mahal. E bëj ka ta mish. Nuk ka pas, kur farë diplome që ka kry shkolla, fakultet, mi bo mishin, po ka pas trashegim. Që ta mish që shtu e bëjshin, ne e bëjshin edhe të burët edhe të gratë. Hangshim, edhe sahana të qeshin thotë, se i hangshim krejtë. Ta shvinë një sofer këthejet për shambull dhe se në tavolina, këthejet me 5-6 pjata e lëdha i ushqimesh. O, vëllë me tanat. I njëti mish vish janë rëfurmen. Ja qëtë rëmëllakat sopër në mishit, ja qëtë picigat, ja trizash, ja kotërsh, ja zgat, ja shkurt, janë rënemnin, qëta onë. Kush nuk e hanë krejtë? Këtë njëherë më më falë që kostë ata që më në shuhin në më ngujnë. Këtë njëherë u qëtë që më gjonëve i shqime nuk e hangëshin i shqimin dë. Lihë që se hangëshin, për ja ishin më honë, kështu e gjushin dukë. Tash edhe nuk e honë. Këtë njëherë që ke hangëshin në sofer, metke ka pak, ata që metke nuk hopke. Se këshim ljupën, nja këshim vishin, nja këshim pullin, nja këshim knosin, nja mosin, nja qenin, nja qetëshim. Tash, as nga spihom, as ki ku ja qetë, veç bëndët janë rrën venin, si kur ku lujshim ka puqaz. E qështu, je marë në qitë gjendje. Pra, gjithë gjonë fillën, jetën, lindë edhe në fënë vdes. Edhe kje ka mu kryë. Kryhet, pa thua. Edhe kje ka mu kryë. Qësh bëndët se divesh, isha njerëzit se kote veç, a i breje mështë bre. A i me detë, edhe nuk jem mirë, kemë shumë probleme. Problemin matë madhë se dhe kemë se dole nështë pak pëjtime, po po vetë. Problemin matë madhë kemë që rinia për në largohet. Që kja për në brengohet shumë. Për në largohet rinia. Për jesin pleshtë këtu. Për mërzitim tonë, këtë vetë që a i me detë marumë. Arnuhet kështu, a qëndruhet kështu. Po po me i matë tëna, pej që je kemë pas emnin shqiptar e dejësët, gjithë jemë kongështë. Bëllë, keshë jemë sëtë veç kur ma mirë si jemë kongë me tënat këqijat. Qësh vjefoni, zëtë jedi. Ishalla bashkuve. Ishalla. Po ta të regoj një meselë. Ha, hajde, kap në mirë. Erë të urë kuë, nisi për në rëfejnë një shqiptarëve. Jemë ko katolike ortodoxe, në rrët gjakus, e gjojnë një ngushtë në sene, ashtë zullon bëjshin, ka kish katolik turku, që nuk i lak asë në qytet me dalë katolikt, vesh ndash me në rëfejnë, e qëtë që në të rrujnë në midis rrugës, e nështë zbonë me hënë qytet. Edhe një në qytet nuk i lonke me shku në treg, pe apagu denimin 3-4 fesh, jeski me dalë në treg me shqit kur gjë. Thëtë në nëzëve të dojmë me dekuni, që me bëthë të e në rëjë finë, thëtë në rëjë djale. E në rënë, në pranit në nëzë.
Ja këna e mërë hoxha, ja këna dove, në të qëshmi bo mëslimon, në una përrin. Po në una shkrit, tha pu, me guj, po me zemër stëjke. Vesh një farë puje si falsë. Ja këna i dove, në aje i knashu në i pu. Po e mi knashu, në faliminës që më këtheve, në dine, mjeke pe i qyfri, se i kishin thonë, më thonë që ashtu këtina, tha. Aja halla zë bëjke zonë. Qa boni halla, si shaj respekti që ja boni djallin mislimon e boni mirë, thët me i dhonë diqka me hangër. Sen s'kish, i kishin dë thi. Mi a që thi në but, këta thi të but, ka një njërë shumë, thët me s'nuk pe i pëlqe huaj, thët hajt, thët vlajt vetë. Thët vroj me i thi tegës, ata s'kan vjam, thët e kan mishin. Si t'ka prullit, thët i tja qëjnë është asë e të huajja. Kure shesia shë hundë, dhe që ka ma ke prungë këta nërën, dhe të kumë prungë shaj respekti me të nëru me të bojdarë, dhe që ma ke bo djallin më slimon. Dhe të nuk e pranë feja jënë, dhe të thijun mi hangër më slimoni. Dikur ljodhët e halla, dhe hoqë, në është ta se pranë. Mos ja kënëve duve në djallit tema ma bone më slimoni. Kënëja dhe që ti thijut një duve, bo në kinë gje hamë bashkë. Hojnë për herë. Pa që Mark, a kjellë ti naja qështu se pa që Rifat s'po kryhet. Na këna që me mesele, sa të t'juja gjithmon, na këna që se i nam sobër me juve i narrit. A ne, faliminës, ma që Rifat, kjoj ko edhe një berishe një pijoni. E, s'ko ka, shkën? E ko ka e rem tonin, edhe është i congit. Ka përvoj se këto ka qitë puna me nej me të lifa njerës. E kur të rrish me shumë njerës, ka dhe të mija. Kuj ka bo dhe përvoj, ka gjithë fort. Unë ishtë të vjetë që i këmë bo, ka gjithë me do vujtje. Ju e dini fort mirë se mu boba më kalon 7 vjetës. Po. Mu ka vronë që li për pora thashë më pjallu që tash. Po të tojnë Sicilës, po që atyurë, nërmjeja Lotit dhe Sicilës. E, unë e këmë bërë dhe vujtjet madhe, njeri kur për bëjnë ke vujtje, gati e keshë si shkollë. Se pa përvojë së mu i bakur gjohë. Ja. Na të katonë ku jetoj, jam shumë i knasën se është një katonë i mirë, është ka tonë komtarë, është ka tonë adhëtarë, edhe ka dhonë për atë dhe, edhe në i gashëm me dhonë dhe sëtë, ka posë njerës të meqëm si ka ndopë një sni aty, onë braj muka, e akonë shumë me shumë njerës tjerë. Unë e po du me të kalëzu që jemi dy fe, po një trupë. E me ta të regu për qysh një që ka ndodhë dikun tjera shtetë. Edhe me ta prungë si vjenë të që kjo e jona që nga vyjë ne shqiptarëve këtu. Një pasunik, përgjë i fort edhe pas ka pale një gjalli bugë. Ati. Edhe i thëtë gruzë vetë, dojmë më bogatë, dojmë më dalë. Me shëtit, se tash në tjera shtete, sukur buri, sukur gruja, si kalinë, sukur buri për mashin pushimin, pjallonjë. Po të doj me dal një i mujt ditë me shëtit, me anin. Edhe marrin mollin, e qeshin në aninje, shka u vyjt, ata pasunin, mollë bëllë, aty ta në senet me ndrejshin, me zije, me bosh, këtë du. Hajt, hajt të shku, po kër shkojnë një vend, u smuhet djali. Kër u smuhet djali, se të natë ashtë përbaj pak dalim që të kërkoj falje, e kemi si dëtyrë me që me pakzu të i nevogën, të kishë, të prifti. E nëse nuk e pakzën, e ta gjondi shka, prindi e konë qafë.
për sa të gjallë. Këtë jetë dhe në atë jetë. Se ki detyrë që ti ai që ki më kujdes për ta. Ko shkojnë që mund? Shka bojmë? Ta ishin largë. Pe shojnë një falë si qytetë. Ta ju afrojnë që ati qytetë. Ko shkojnë në drenë zbritën për janinje. Edhe po i vesin ata se këta këtë ditë shumë gjunkë. A qështë thirët këtë vend, a qështë tuj, ka zonaj. Dhe ta kona i prift, a hojgj, a dishka këtu. A të kretë musliman, aj. A një shka problem, dhe të, a ka hojgj, dhe të po. A mund është me ma vetë hojgjën, se a mund është me ma bon do vepra që ti gjalli se këmë smut, e për pare sot dorë. Po shkoj e veti, e shka të zëjë është i tjetër sve. Së musliman. Shkoj, hoqë në të të pubërë, shka ko dhe të si musliman që Zoti nga ka falë tonë, e kush është në këtë jetë. Ta nga këmësit, Zoti ka falë. Tha po, unë nuk di shka me, që shë kalë ta traditën e vete, që shë thujtë ta zdi. E murë, tha të mitë vogël, edhe shkoj të hoqë. Tha hoqë, që shë kemë, na që i bojmë atje, e marim dhe ujë, edhe thëmija i vogël e mbanë këj për ndohë që është për para, edhe ki mi a thonë veç tri fjallë edhe mi a shu pakujnë kryjë, tri herë. Shka herë të fjallë, tha është pakëzimi, si i thujem na pakëzimi, a e shu pakëzimi, thujë tonë. A qërë du të me thonë që unë zdi, du të me thonë pakëzimi që bëhet, në emën të atit, ati o Zoti, e të birit, e të shfirët i të shajtë. Ska mo, që të tri fjallik. Kuj ka të zëjke, aja thëjke djallit, edhe e lëshëjke paku. Tri e. Kër ja boni ati o vepra, o këtë ju të hojë sa me të paku, thë ja, unë e thëtë prenova si musafir, si abangji, edhe si ketjet e sfe, e pas me ymër, me në fokë, së du kur gjo. Tha, une nuk e kom si ma mboni këtë punë, po për sefë, që kërë thoni ju për nezër, në mja bon këti idealë dhe kimi mon së të porë, zimë të të thonë, së kërë me thonë tash 100 euro. Ajë jo, këj po, ja dha, ja lëshoj, u kryja jo. Hype në një u këthynë, boni idealë i ma mje. Filloj mush në është, hajtë o këthuj të dash për i shpije me shku në shpije. Ku shku të shpije se pak gato, po në ashta nuk prish punë. Ku shku të shpije, mërinë atje në banes vetë, tha a që e dukishë të ashtë se kem pak zhu djallin taj. Hoxha në ashta s'ka mund me kry dhe tyre. A pe qoj, kur e qoj të kisha, e morë prishti, ta shka për do një ta me pakëzu. O i pakëzu, më tha jo. O një tha ko, mërja bojmë veprat. E ko hizmeqori, na je, i tha hizmeqori dhe të bima do ujë këtu. Ma e ti djallin, hizmeqori mush i ujtë dhe ja prunë, ja dha priftit ndurë. O kur ja dha, këti jërë të ju në zegut të ndurë, me ujë. Edhe njësi ujtë për i vlë ndurë, të mërë shkam prunë, dhe ta ujtë zetë, me këta unë zgudzaj mjërë shumë thminësë. Moj, jo, të fëtë mora. Ta shkovim atjetit, edhe ata qashtu ju në zetë. Tu më shku vetë, tha me mo. Ku shkoj me mor vetë, si e pruni të djali, për mja thonë fjallët, ju në zetë dhe këti ndorë, ujtë. A o zotëni, su kërë mi thonë, në tashni i pitem këtu. A o no. Tha që këtë gjallë është i pakëzumë. Veprat fetori ka të kryme. Që tonë nuk u dëzëj asë një fjallë mja thonë, e asë një pikuj mja lëshu. Se që ti dikush ja ka thonë, që të shka duhet mi thonë. Tha e mere gjallën, e shkotë shia. Me këto, këtë du më të ka dhënë, ndo është që të hujqë.
do është jetë prift. Do është ka duen, sal a është që e fletë gjuhën Shqipe, edhe ka besimin të Zoti, edhe dojmë një një tjetën, më stremet, as milet, as shushimet, as kërkush në bojë. Ja, qashtu. E të falim. Hajde bërë shdojtë, ljumët. Hajde gëzuar. Që gëzuar me qaj. Hajde po. Hajde mirë ju bërë. Edhe këta, sali, është të lagtë. Po. Qka ka pije ujën? Naj meselet drënicës, ma qëri fatë brejsh, që i e rikët. Ka janë meselet, janë tonëve. Po, po. Ku ke një meselje matë mira, ose ku ke kalzu ma shumë? Në cila treva, e di se një gjdo trevë ku je shku, edhe je knoqë, ke kalu mirë edhe kanë prit mirë. Ku je do maj knoqën, se e ke re gjë atmosferen, ke knu? Une, paj mosh 15 vjetë, ja kom njësë më shku në për ndarësma. Kër jem shku atë ndarësma, kom nej me do pletë që i kanë pas, kom rri pletë që i kanë pas 100 vjetë. 100 vjetë? Shamull, pe marë, Him Lubenicin e kom majt men 100 vjet i ka pasë, e kom majt men lidhje në përzërenit 5 vjet i më ko. Që? Kom nejme ta. E tana, në 100 të 100 që e, ofër 100 që e, edhe jem pije këqashtu, edhe jem met këqashtu. Si kom njoftë trujet e mija, ka ko shqiptarë. I ke kënu shqiptaris? I kom kënu shqiptaris nër shqiptarë. Ha? Kom kënu në përvodat shqiptarëve. Se na shqiptarët, si gjitha popull, kanë thonë, ka të në zanot njeri të abjatë, theshin të nërë. Na shqiptarë jem tonë, ta në flasim Shqipen. Kem dalime në dialekte, kem dalime në dësene, për në fund funit, babë, nonë, buke, ujë, ka të shkësh, i thujnë qështu. Mirë se erdhe, rrugë e mbarë, i kem njëjtë. Që të të njëjtë atë janë? Atë janë Shqipni, në shkohë dërsa ta i kanë fjallë të meshme. Si do më shkohë dërë? Nuk të thujnë ku të shkojsh u dhe e marë, selam aty në vlaznive, Allah i le del në i note, bofsh hajre. Ajtë thëtë, rruga e marë më rëzëtni. Zëti ta prift marë në jetë edhe se zgatë më shumë. A ka fjallë më të mire, më të meshme? Ka jem shkohë, jem knoqë. Ke kalu mirë. Kom kaluë në drënicë, se në drënica, si dhe mësë, se kje drënicën, kje drënicën të unë e kanë bandonë dy antë. I theshin drënica e pashës edhe drënica e kuqë. Ne ishim një kretë, po që me në shti fjallë në vjetë. U knaqësha edhe në drënicë kuqë edhe në drënicë pashës. Shkojisha në Lapushë, u knaqësha. Shkojisha atë bregu drinit që i theshin, Dikush të ke pëdrime, dikush rofshi duka gjinit o knaqësha. Dalësha për të drinja në dushkoj e rekt keqe, e rekt mire, hasin, hasi gurit, hasi i thate. Në malësie u knaqësha. U knaqësha këne ndrenicë hëgjëllartë, se këna ka na hëgjëllartë, se pejtën a treva, qka kem besu në fej, në drenicë e në konë mas paktin fej. Se në pej që i lam fej në krishtene, Të në këto tërë që ne patë në dhonë, dikush e morëm me qefe, dikush me zërë, ne e morëm si dy zash edhe nuk në amonej ke fërtë. Edhe kjo feja islami i ka 12 tarigje. Tarig, do me thë drejtim, 12 fornësh. Ne kem pas këni, na që tarigin mistekim. Mistekim, bajagi i drejtë, pëthajka. I me qita u pëdatëshim në. Kur darëshane e kaloj shadrinin, ati e në ka ato 11 tjera. Ha, 11. Shelert e në ka, pëjshë i e. Ka posë, Bektashije, Melamije, Hilvetlije, Rëfajije, s'pë ju hiren, të në, edhe ma ata ku më kalu mirë. Ata pse i kishin atë drejtimet e veta, edhe ta shqipë falëshin. Shkojshë atë këta katolikë të mi, ta i kanë posë edhe këta dodalime, jo fone, jo malsure, jo franciskane, jo katolike, po tonë falëshin shqipë, u knaqësha. Dalësha këne i pej lopi, këta kanë posë si zanot, lafe dy, ta bëjke be kuronin për qka dhe. Po u knaqësha dhe atje, shkojisha pej gëlloku, u knaqësha. Shkojisha prëshevë me dvejsh, buja në ofcë, u knaqësha. Shkojita shqiptarë dhe Macedonisë, u knaqësha. Kem posë ndryshimin dialekte. Po vikë më knaqësha, po knaqëshim se pritja u konë. Pritja u konë.
Kur shkëjshë shqiptarët e kanë pasni një zakon? Shqiptarët që kanë një vetën shqiptarë. Gjithë shqiptarët jenë tutë që po këritën e kur se kanë bërë të dertë që fiken. Ka jem konqështu. Të kanë pritë, të kanë për cilë, kur ju ka dhe mundësia, të kanë një muë. Me qka ka pasë, qka ka ditë. Ku jem shku, a jem shku në Tosknia, në Gegnia. Sa te pe Macedonie, jenë pak të usë ka nejë. Pe u rjane jenë dhe të usë, ka e kanë mënyrën pak të full, një të nërshë. Qysh hamun është në të ja, veç për shambull i kanë ata pak ma tinglën dialekti ty, në ne qesim pak maran, ata ma tinglu shumë. Po, edhe pse e kishin pak ndryshimin, qef kishin menanije, edhe na kishin qeminije. Dhe më thau knaqë. Ka hëjëm kohë këmë kalu mirë, a pete kaloj mirë, ka shkojnë viset e banume me shqiptarë, ka hëjëm kohë që këmë kalu jetë 60 vjeqare gati. Ka shkoj Nina, si ku në shpiteme. Ja kom një mik, ja kom një mik të mikut, ja kom i shok klasës, ja kom i shok të punës, ja kom i shok të shtris, ja kom i shok të sharkis. Po, të sharkis. Vesh ku të shkoj Nina, si ku në shpiteme. A ka pasunimat modhe? Jo. Ska. Thoj njerëzit më shku në gjami, mu u falë, është mas e vabë. Mislimantë. Shesh lirë thujnë në te që më shku zëtët njën ma fërtë. Katolikë thujnë në kishë dhëtë më shku mu krequ së ma se vabë. Si mas meje, ku të rrinë njerëzit bashkë që të knoqen? A jenë kishë, a jenë gjami, a jenë tyrbë, a jenë te që zëtë atë. Ku rrinë njerëzit bashkë e knoqen, a morë parasyshë që knoqen, që njësin mirë e përfëndojnë mirë, zëtë është atë. A ka pasë në ashtë kur ke kënon, e ke harro tekstin e kongës kejtë, s'ke ditë ku mi janë gjitë heqë. Ka kësi e rastë? Ka pasë edhe se rastës. A ka pasë rastë që 15 më të herë ke kënon të njëjtë në kongë? Ja. E se kanë morë veshë të këtë dhe vazë zemrat kënon. 15 më të herë, jo veshë. Pa bje fjolla. A dy herë atë i. E ka pasë një unë të në zonin e hullë, se në Drenica e kemë një mënyrë të kongës të mesme. Asë nuk asë trashë fërtë mesin i kemë. Si në mjeme. Që duka gjini kënojnë naltë. Këta thujnë neltë, neltë. Neltë. Në thujnë naltë. Rethi lapushës kënojnë trashë. Po, kur të marrë shkrit kongët, krit i kënojnë njojtë. E aj, njonit e na, i ka posë dojtë që nej pi Cërëbregu, u gojtë i dojve, kënej këtu më shkemenja, maje kelmenje ka shpinë. Veq që se shesha duërën mazveshe, edhe e këneshim për një herë Sën Mokadrinë. Sën Mokadrinë në nomin dhe kongëve që janë konë që prejshin e grishin, u ikëshin kongatarët e tjera u treve, mas shumë të i kanë kënu Drenica, që ke Drenica e kuqë, që ke Drenica e s'kenërojtë. E Sën Mokadrinë e këneshim në fërtë, e këneshim Mahmed Elinë, Sën Mokadrinë dhe Mahmetinë, qëri Lazinë, qëri Strefinë, e në nësë punë hira në kongë, vali pashën e dëtë gjellullin e prengëcalin e të në. Edhe i piskatja, ja i piskatja, atë edhe harrej që ka dhëtë me thonë. Këtën e këneshim për ahrije, a i vë kuj furt për shnete, e majt i farta të bëhë, të ma i dikur i në alfrima. A, u shohën i vlaznimëra. Hisë që tha kongës, një unë si dhe marrë këta. Që ka po të bërshë që dhe në të në ullë. Tha mu ka pas ka qitë në mojët kush që e shlirës ko. E shlirëj dikurve. Që ka s'na ka bo vaki? Bash hak. Që ka s'ka bo vaki? Që s'na ka bo vaki? Bash. Bash i Mark, këtë në herë kena pas pak. Po jena kënodjë bre. Tash kem shumë, shqeqër zotit i kem tana senet e tana mundësit. Tash nuk jem të knaqën të qyshë, e kem një farë dashnije falëzë brene me veti, s'pedojmë njën i tjetërin, s'perespektojmë njën i tjetërin, apo më doket mu, apo vreni edhe jo. Qërë, shëtë të të boci, nuk konë punë falëzi, po ka ardhë koha
jeta asisoj. Se unë e din katun tem, ka orë musafiri, edhe ka shku të filanjeri. Edhe e kemi ditë tomë si qajsh aty, s'ka posë s'ka mi qitë në shtasë për dorë. Ka ti musafiri, miki të dashami. Po kur e qunë sa bajem zatet, ma të mikin, që shka ljove vre, ma da qa si mua beti, se më ka folë zotin. Ku është mosë në kohë? Dejnë gunë, thëshin. Dejnë gunë. Pse? Burri që jo burë maspori, a i deli nërë shumë vetë. Ta një të njerë ty, ta njerë mua beti, ta njerë reglin, karakterin, dërgjegjen, kretë, fjenë të të plëcu. Njeri pakon i nëshmë së mundë me bo kur zhjomët. Popële sot dhe ka morë pak vetën sy, ka pasunihe në bomara. He, po lakmon? Që të përshkujnë. Ta dishë se përënia edhe zotjet i koshën polë, njerim kër e ka lindë me dorë qështu. Zdo thmi si linë, da linë me durë grushtë. Zdo njeri si desa, desë që shtu. Shka thujnë të dy. Thot që unë e polindin këtë jetë, sa të mojë me kontribu edhe me shtimë që dohë. Po mi postë nërshme e të mira e me njerës të veta e me drejtësit vetë. Jo me bo, së lejë që shfarë për bonë, qëtë. E kur destët në gënë, këshën i vlasni, apo madhë në i senë me veti. Dhurë taj, ma gjështu. Së mundët mi bo grështë, ma më më jadhon dyonë. E tash janë do të tu në tradita se popë në shqiptore, asë një popull me tri tradita, që i ka posë që këj popull, që i ka posë. Nasë një komë tjetë. Një maspori, nuk o konë i posëm, gjithë punë o konë i shkenu, por o konë mikë pritësë. Me bolë cilë, me shka ka cilu. Një kipë, kotrash, një grush krypë, i bukë, mirë se jorë, me bolë cilë. Sot me ta prej 15, me ta qitë pjekëm. Ja, vëllë. Janë konë, mikë pritja fort, në konë dashnija fort. Respekti o konë. Respekti o konë. Ndërgjegja morale o konë ma fort. Besa o konë ma fort. Dhe popë të shqiptarë, mikë pritjen, besen, edhe gajretin, sëto trija i ka posë ma forti, në krejtë shka në komë shqiptarë, shka në komë më tjera që jam. Asë një komë si kohë. Se ka bëma ky e din, ky se ka një dhe ka përbu ki një dhe te, si nënës vetë gjallin dorë, ja kanë therë me si një, edhe s'ka bë e haso, mi nëti të në mikit. Asë të knaqet ky, anë. Për atë dheja të shku ndashtë. Ku gjonë të jasë të tashtë? Ja, kërkën së gjonë ndashtë. I kemi po do të tradita, që një dosëm që u bajnë këtë dikun, u thirë këtë një kryshkë, ma zdoarë këshko ishin 5-6 qasë o shpije. Mi u bon shumë, mu të bua tje, me dikush nëjke, dikush, dikur lujshin, shka zbojshin. Këta zmoj, lajtë, ishin shpije modhe, mare, ishin firme modhe, përvesh se për të nëzëshin Hanoverin, këta kishin edhe një firmë shumë interesante. Të gjithë ju që jetonin Hanover atje, dëni me punun a ishen, dëni me marun a ishen, nuk keni as mjetet punës, as pajisjet punës, as veglat punës. Këto i gjonit e zmojnaj, këtë këtu pajisje, mjetet punës pja ulshojke me qero të gjithëve në Hanover atje. Rëntas Langen Hagen në Hanover, me pronor Bajram Zmojlaj. Këtë pajisjet mjetët e punës ja ulshon me qero. Vëtë shkojnë ju atë ju mërni. Boba thëjke, biro.
ka të shkojsh, e ka të dilsh, e me kontrish, bane bre ka i dirë. A unë 70 vjet i bona, ka po shkoj, ka po dal, e me kontri, po e baj jo vish një dirë, po po baj shumë dyrë, edhe ato dyrë gjermone. Të dyrë gjermone i gjeni ku tjetër, po te mimi. Tash, nuk keni nevoj me shku në Gjermani, imi marë dyrët, po tash mimi ja u bjenë Kosovë. Dyrë gjermone të mimi, i gjeni në dy lokacionet të ndryshme, në Prishtinë, në lagjen Emshirë, të stacioni autobusave. Po i gjoni edhe në lokacionin tjetën Podujevë, në rrugën për Kërpimi, për balë bashkësis islame. Dyrë gjermone të mimi. Shkojmë pak në Gjermani, masin au heken vizat pa shkojmë në Gjermani. A këni një mërë jo se Freiburgi Gjermanis pe përkra dhe po e mbështet emisionin Sofra Saliut. Nga Freiburgi për në mbështet një firmë shqiptare, shumë serioze, firma Hajdaraj Trokenbau. Të gjithjo që jetonin e Freiburg të Gjermanis dhe me rëthin, ju që kini nevoj për knaoft mirë, për fasadat mira, për ngjyrat mira, këto ja u banë firma Hajdaraj Trokenbau. O, ishtë specialist, ishtë korekt, ishtë isigurt. Hajdaraj Trokenbau, për tas dretke edhe për tas barke Freiburgin me rëthin. Hajdaraj Trokenbau. Në emisionin tonë, Sofra e Salihut. Dyqysh bre, nuk po knaqëm. Nuk po ja dim lezetin as nejes, as muhabetit. Pa u knaq, e pa u shiju qajnë e ju na brend. Vallohi, po të knaqke, shijoje edhe ti se një me po të knaqke, e ju na brend. Shkoj me zmojlaj, ku këta zmojlat ishin baba në Hanover dhe në rëthin të Hanoverit Gjermanis. Pse baba? Këta ishin baba për ndërtim, miq po ndërtojshin, po ndërtojshin, po ndërtojshin. Zmojlaj bau. Përveç firmes ndërtimi që e kishin, Zmojlaj e kishë dhe firme në tjetër, që po merke me instalimin e nxemjes, ujt edhe rrymes. Pra Zmojlaj Technic House. Pra të gjithë ju që dëshironi me punu për instalimin e nxemjes dhe rrymes dhe ujt, hajdi urdhëni të Zmojlaj jo gjonë qaren. Pra Zmojlaj në Hanover të Gjermanis, po të nxejke Hanoverin me rrëthin. A ka ndryshu të ashtu të ditat e dorës ma vaci Mark? Ka ndryshu shumë se jo pako batë. Ta shpe këshyre i qëfar dita, përsh dhe dit, për mori në mëse. A është menëgjes, a është aksham, a dark, a mas darke. A ko fa regli këtë nërë? Ka dita shqiptare, po të thamone që shokonë për pore. Ta le ta ditë gjithë kush, edhe me kontë dushit ma për pore, në kom punë me to. Mas pori e mo, që jesa kur o bon, ta shqem të u bo që shokonë. Venë bon, me tëra ditë. Ljeve ti tritë si po me nëzine në vete po njohë. Begenisen? Po, ato po ta hekin për teme. Këta që po e qënë mësit, unë e peqoj një pintem mësit. Mësit i po ma bje fjallin mu. A o me tëra ditë kybë ma bo për harë mu qikën atinë. Hëh? Qërë që shumë, mësiti ka me ndresh udhën, rrugën. Ka me qelë udhën? E regullon e banë paqë. Mu më të regonë që ti ku më afru punët edhe ki punët ka gjithë nëreshtë. O që shumë, një bashkë. Edhe më thëtë mu hande shkojmë të miki se ma i mëtë që ka me të. Puna mirë është. Puna mirë ka me të në qikë. Për fejes pihet kofja ku ka linë qika. Edhe ka me pi një për qasoj shpije që jo të nëzonë për shatë gjallë, se jo vëzë mësiti. Mësiti kryesor për traditë shqiptore është vetëm doja. Doja po. E kanun, e traditë, doja. O mësiti, pëse është gjakë këtina. Oh.
për gjak, e ko në gjak vete, se në ko të shikës, në ko të mutrës. Doja. E këtu tash, se kanë bon aki, on feju që ashtu ja ka qumë siti, fjallën, në peshkirja, o, si mas toshit. Edhe shkonja qënë, aja ja banë për harmë siti, ati bov zjallit, aja e një së të du me bon zjafet, e thretë Mikin. Oh. Miki shkonë të po shkonë atje. Po ja banë për harmë, po e di unë e rostin si ka posë razdeke Miki konë, e s'ka mujtë me shku të aji heq me ja bon për harmë, kur ka bon zjafetin, veç me qatë për hojrën e mësitit. E të një masanina, ka bo ma kisi qika, ka morë të tërë konë, e ndronë në rrugë tash. Shka me bo këtu? Se rruga për të vetë, da shamirë, a ke feju ti qikën? Po. A je konë të miku? Jo. Që shë fejuve, pësitë. A pive kofe, se tri sene, po të ka dhej që tu, bërë në mboci. Tu ka kur blehet. Duhet me konë 3-4 vetë aty. Edhe mu pi kofja. Edhe mu qitë ka pori. Qi ka kur tepet. Duhet me konë 2-3 vetë, ko i shqitë. Se i thrasin në lasninë, mur tepet. Mu pi kofja edhe mu lëndi shka në tabak. Ajo është në zonë. Kur të bohën që tu, asë ko kanon me bo vaki, me s'me e morë aja qikë, këtu në herë për porë ato ishin ku shkojnë pshëllokë, shkojnë gjokë. Po ato e në metë, po që këmikë i ako një martesë bërë gjati, plus një presë. E ke prej, e ke tratu. O, e ke prej në besë. O, tu e ako bërë. Për pora, po të kanë zëjë që tu, kur kush, asë kanë zonë nuse, mazdreke, asë kanë morë nuse, mazdreke. Kur? Po për shqiptarë. Qa është u ko? Paradite u ko, a? Paradite. Se në zonëshim në i Gjakubës, kom atëherë, me kërë kive, me kërë, mosve me kvalë, ti 8 sahat më shku dhe 8 më orë bojnë 12, 16, 16 uorë këtu. E ju duke me dollë para 12 dhe prej mikit. Kjo, mas me të nëzohë 12 që janë? 12 që nuk u dëzënë me dëzënë aty. Jo, jo, jo. Se qërishka po të të këtë pjoki, si tasho, i kom 10, të është në të nërën, i kom 10. Këtu janë sene që duhet me ditë krejtë popli. Në gjakë kur janë rohë, ka ljub besë, ja ka dhonë besën, se ka njerë që zdilë me moras besën. Besa merët me sahat, edhe me dili. A më konë gjështu? Gjështu. Peqë i soj ditë e në që ditë, të këtenat për rëdili. Sitë për rëdili, këti ka dollë besa. Mo, kësë ku do me dollë. Jashtë qëftë tjerë gjinë, e me vazhdu besën tjetë. E më falë që ta që vë gëtë të ti. Ja, e bërë vëzdoj. Jo, tash s'po ka, ma mësit. Tash mësit pe ki Facebookin. Qashtu. Një internet që klap, klap, klap. Vetë flasin, vetë njoftohen, vetë fejohen, vetë martohen, vetë dahen. Mrena jove keqë të përsetura i krymë. Qashtu. E ku përjesëm na pleshtë, mëne? Qërë se kjo ju na... Tash një asë të namet hodri nuk o. Po përpa, shumë brep e kanë deviju rrugën për pasi marki. Qërë vetë, që qështë të muti këthejet gëzufi. Po brep, po brep, ashtë. Tash trit e kanë me atë ligjin e vetë, me atë rënin e vetë. Unë e për veti po të thomë qaj njeri si e pengon vojzën, pse je dashuruen që të gjollë, e po da me morë që të gjollë, pa dalin të feja. Po, po, po. Eqë.
ai për mu nuk është njeri as i drejt, as i kulturu, as sosht me zemër shqiptar. Mas për është zemër atë kujna. Po leja veç mas për e mu, kur bre s'ka ndonë kush nuse, as s'ka feju kush djoll, pa e vetë ka i ko dojt bre. Me vetë, po ku për del? Po, qëfar fisi je bre, se fisi o gjak. Po, ka ka, qëfar, se këtë në herë, na ka thoi më rëdë. Në malësi thoi në sojnë. Malësia, të të sojnë. Pa që rifat, këtë në herë dashnia u konë bërë ma e fort. Qysh për me nërë? Tëri zollë dhja cement të konë, e fort të konë. Ta shë apeshebre, pa që rifat, që për bëhet? Paj, si shë tha Daja Mark, për punë që tha darës më kërë. Po, darës më, po. Darës më të këndëheri kemë bon, që ka jem ka katolik, nëse të kemë morë të honën. Po. Kër u bon misliman, i marrëshin tajteve. Po. Regjimet ndryshëshin. Po. Turkia i bëjka të dvetat. Edhe Austro-Hungaria i boni dvetat. Edhe SKS i mbretnia Serbokrat e Slovene i boni dvetat. Kër Tita, ne shlirej ka pak zgjellën, diku jashtërngoje, diku jashtërëvish, na prunin i farani edhe i prunë darës, ma të tëni bëjshim dilëve, se ishim në punë të onë e në konë vënëjke. E qumë dhe i që aty. Këtu vazhdejshin që aty, mësit një që i tha dhe e markë, po shkëjshin ka pak të i luë shajet, nësën me do në shku dhe arinia, unë njëfshin e. Po. Ata u marshin vesh, kur vishin u marshin vesh, të na u marshin vesh edhe në familjarte, e prënëm dhe i qitu. Po kjo nuk po ma mërë menja mu që është problem, ta është si mas meje. Problemi është që jem bo të largët në mes veti, për shambull. Jem bo thëminja me prend, jem bo shumë të largët në mjë visho. Nuk po kemë respekt për bleqë. Ja. Kujtuat edhe ty 4 antarët familje që nga konë. E denë. Kon hi zotë i shpisa i majmolit tonë nga qënë konë. Shaj respekti, ta slivërit kërkohë. Shaj respekti u qeshim konë, që ashtu edhe nuk në dhemë shenë konë të konë. Jeq. Së ljodhë shimë kur, ta shë të në tonë binë rrinë ratë. Ja, si au njënë. Edhe me nej ratë, mi e në krapë rrinë këkër shpinës, e telefonin kështu, e ty e këqyrë. Kredit dy janë, nuk mund shtyjësh me kredit dy janë, se sënë e merë. Hoj një hinë edhe nuk e shekë o shanë. Vamoj se shë. Se, tu qësë nopa. Qashtu. E, jena e kemë morë një farani tjetër. Tëna e kemë bon për shamë thëmin i rrëqim. I rrëqim thëmin. Ka pas njëri që, në katë në temi, ka pas një onë 22 thëmi. Një lënoni ka lindë. 22? 22 thëmi edhe të një në rritë. Tu rritë. Kërë kanë pas dekën, kanë dekë vesh 22.000 ka linë gruja. Edhe asë njëse ka qënë qërëdhe. Kreti ka rritë që aty në djepë, me lullak i ka lidhë, struka aty janë rruë, shumë kunata aty, mërë ma bërë mamon për ishti buktu në për i fshinju në anë e në knene edhe i kanë prunë që ashtu, edhe mitëna që aty i kanë nej në respekt burrit. Edhe i kanë krypun të fushë kretë. Edhe nuk jenë ljodhë që në nënkua si që tash. Tash për shemull, vjen nusja, moderno. Linda tje që shë ka lindë nona. Tu rritë mo nuk getë nonen, as nuk getë në babën. Hajtë birë, martuhet. Shkote burri, si të shkote burri. Këtë njeri kemë nërgu, mosafirë të bërë gjithë kur jenë ardhë. Veshte këtë një unë i musafirin respektuve, bënë i muhabet, që ti me hangër, që ti me pi, veshti me konë zëtë shpije, jë musafiri aty. Ta shfem në tëna, po vinë për në bonë zëtë shpije në shpituen. E morën digitronin? Morë edhe pa digitron, hisë si dvjetë i duhet me nej, pleshtë të shkretë jenë ngoshtë që tash. Thmija në qërë dhe jenë ngoshtë. Thmija në qërë dhe si të shkujnë, më nuk e në thmija ju, ata jenë të qërës. Unë i thëmë, thuj, mëllë s'mëlla. A i thëtë ati, mëlla, vla, mëlla, shumë i hangër dhe doa, dhe... E bo,
e bo fjallin e i bo zanurët e bashtinglurët i lakën e i bo bull, wow, wow, dhe nuk mon vinë është vesh më thmitan, as me qik, as me djallë. Plesh të shkret, kush ka pare, ka dikun gjoshëm, hajde mi që u plakën në qirë. Aty në shpit, shpit pleqme. Plaku i shkret me konë shpi e minerua se plaku, nuk ka nevoj as me hangër shumë, as me vesh shumë, as me madhë shumë. Vesh ka nevoj për një pasuni, një vlerë pa pare. Cëlla fjalla pa pare, një respekt. Pap që shi, a u qove, a u ludhe. Kuptuat në nështë, a plesh nuk e u qëllojnë fjallëve i qesin në nërsh. Bo një rafë që ka ludhe, se ma mirë. E ke njoni, ma mirë me qelë shkolla e me qitë kodrat, mirë, e mi më suthë, minë qësh me i nëru plesht, se me maru shpijat pleshtve, e me i qu plesht me i tranuat, e me amor shpirtin para vakti, edhe mu mu shkusure, se kush si nëru plesht, më së të kujtaj që bënd diqka, kush si ale fjallin plakut, më së të kujtaj që bënd diqka hak mirët, aja to e letën, e vetranuat. E këshin pa vetë në stradinin, tha, ka e më ure këtë temën të që për të këtë dyjaja me fjallë tua, me vepra tua, për bon i dore. A ke kry farë shkolla o fakulteti. Tha, kun se kum kryje, as kur farë shkolla, hani qyshta, zëti më ka që dhëratë këto, të e nëru plakun. O orë që kjo kohë që për mëshatarë, është e pa përshkrushme, nuk mund e përshkru në vujtjet e tyne. O, interesant më lapjanë. Gjdo popull që në kufime një popull tjetër, është e logikshme që merë tyne edhe ata morin të uatë. Më lapjanë është një karakteristikë. Kulina një vend që duke dohet njës lapi, e dohet për i rafshit Kosovës, dhe i dofshata atje në fund kufime, pëllate, dvërishtë, reqice, syllevice, murgë, zhitije, dhejtë dhe Mahmeti që kënuhet. Qësh bën beje që të nkullina pasha koronin, bën beja e te pasha koronin. Qësh thot këj më të lak, a i thot atje më të lak. E është interesant që kanë punu, kanë bashkëpunu, e se në konë kufi edhe jem konë, kemë rënë një shtetë me shkije, me sërbë. Po interesant është me ta. Kanë punu, kanë vepru, po kur si kanë deshtë. O interesant me lapjanë. Venerej të në shtetë, të në popëj që jënë kufi me tjera të shtete. Ndikuhen ma ta, ndikuhen në dialekt, ndikuhen në gjumë, ndikuhen në tabjate. Lapjant janë interesant qështu. Jënë trektarë të furtë. Lapjani gjithë shka banë, vetë qështu zbanë. Nuk e le vetën me metë qështu me dekë. Unë e këmë kalu i këtë gjatë në lapë. 5-7-10 në jemë në punë në bilishë, këmë përnu dhe këmë kalu i këtë me ta. Edhe në punë ka pasë, edhe jemë shku në darësma me ta. Nuk ka ka të në lapën gëllakë që se di e gatin të në jemë konë. Po këmë kalu mirë me ta. Jënë të mirë, si kur të në shqiptartë. I kanë dhe veti i nërshë, po kur të silë shë pështilë, sa petë që të dalë. Unë e këmë kalëzu shumë herë edhe të sonë të në misionin të në shqiptarë. Hajde! Në shqiptarë katolik i lugu drinit i Radulovcit. Janë dë duhan aty e dideja markë edhe të saledis edhe të jepedata. Nej. Në Ramazan hipë në trenë me shku në Beligrad, ku shkonë Prishtinë zatetet me lapion. Dytë tishi, dytë plisa, dytë musteqe, dytë shqipë. Ty jetës, kërë shkujnë atje në rrugë Sërbi, i bjehujmë i kallë ti katolikit. Thët, a për dhe da t'gashme atë këtis, kë katoliku. Thët, po shkuronin e je shqiptar, thët, pasha krishtin po. Atje në lapjan s'ka pos katolik. Kësë e mërë lafë, nuk e mërë duke kupte lapjoni. Thët, më se mërë atë alashtë. Qështë e kjemnin? Gjënë, tha e këmë emnin, gjënë, dhe pa i pasha koronin, se pas ka se emnin shqiptarë, se si ti ngëlej ke mirë atje. Jo. Dhe pasha krishtin, ma shqiptarë se ti këj. Edhe thëtë më se mura dalasht, të t'i kujna jemi, s'pëjdej në rostem sa heta në janës shëshevara.
Thet për zotën, thet jam i nrez gjergjit edhe ma fel. Thet për i pasha katër qitar, për tas babas, babgjisht e pas ke pas shqiptar. Ta pasha krishtin ma shqiptar se ty ky. Thet qfar fisi je? Thet për zotën, thet jem i lojgjit duhoni, jena ta duhon të radurusit aty. Edhe unë alki lapjoni. Pasha koroni, dhe ma ke u me qëta duhon. Se krejtë si na koke bre më det, bre. A pi lopit pak në drenis të venit? Po. Pak kurse ju liv do venin e vetë? Qartën bojnë fjallë një lapjani luga lopit me një drenisak Zabelit. O një ka tonë Zabel të të kryu një mretit. E di më e do. Edhe qësh me bom ja lidhë, kryet dhe qesh i gjojnë dhe pleqë, këmi gjithët, pi gjojnë njët katonit Zabelit, edhe njët katonit lugave tjetë lapit, edhe atat luga jënë bërish. Këtat Zabelit ishin konë, për ta bëjta hamin ishin konë shalë që aty. Edhe, pi u kalëzojnë dyve, thët, dy mja lidhë kryet, qysh, a i lapionit dhe poshtë kronin, qysh për lidhët, apo të gjojnë të kem gjithë dhe pleqë konë, thët njonin të lugau. E hajt jetë, thët ti drenisako të kem gjithë njonin të Zabelit. Ky drenisako ka për dalash. Thët pasha zivë të një kur në taj, sëpse, kur mirë s'ka mu bon, thë api lugën Zabel, hajgarin i të bomin eba, e preshen, su kajtë. Gjakovar, pak se ata pak janë cicjosha, a baci Marik? Po, në janë. A dinaj me Gjakovar? Ndinë përpoj kom meqë dhe kaloj mirë me ta. Pa e, pa shka lidhe, na i nashim të bokur gjatë keqe. Edhe nash ta pite prej. Isha në punë në bilit që shkojshim me pak të nërë Kalablak. Me autobusa e me. Dish një në Gjakovë atje i besimit krishtene, po shkojim me pak. Atër ishin lapi e gëllaku e rafshe, kishin punë në dyrë në bilit. Në drenisa ishin minoritet kanë, se ishin pak. Edhe këtë njerë i qishim kryetarin e rjesë komunista, socialista, sindikata, ingjinerat, kryesora, përgjegjës, a i zgjithshim në një që jenë me qenë naltë. Të shkue, e caktonë ato, të shkue, e ka përsym kamaranin, dulim në klinu, këthym në gërmnik. Kur dulim në kodrët mrasurit, aty përdojmë me hinë Rakovinë, po vinë të uftuf ata. Kalumë Rakovinën, po himë në meqë aty, kur shkumë. Pak pa hinë në kodrët besit, aty në vranesh në shmojt, po më bënjë unë e thari fatoj, Allah ila, po delë me në pri. Thash jo, Allah. Thash pse? Tha për e konë kësaj dhe ma qpeshe. I disenit e thash, për i në tonë brej e më njajt, kështë dhe Gjakovës ishim një. Ja, po, shkër unë ndilë. Dulla. Hina. Një veni madhë një 5-6 metra gatë, qëfar pritje, qëfar redhi. Se zakonisht të kokë të njëherë, kur vishin me pa njerëzit, i lonshin një dy pleshën balë të gjakot këtu, që me i rahatu njerëzit kur vinë, ullu t'i knej dhe amoner dhe amar habo, a qësh ja u bëjshin? A i zët e dekëtre, kështë atje të dera një karik ullun, edhe njën për i ty në jaj që ka dekë, për një tjetër i bëjka amoner dhe burra, kur dhe ishin Shqip, kur dhe ishin me përzisin fejt, dhe ishin ja amar habo burra, diku ju gojke pak, mi au bo mërhabo, pa ja bëjshin ja mërhabo. E me mirë që më këfsh, ata as ne bon mërhabo, as ja mërhabo. Vesh një unë i tha, mi shik një arë. A di Gjakovarski, kështë Picanski. Me jore. Picanski, për dhe piditi. Thëmë, kushe i zëti kësaj deke? Që tha basa pjetë? Thash, basa pjetër, nëmën që të në shokëve që jemë me ta, e nëmën të emë personal, u shprehin në gushtlime për këtë dekë që u ka konë. I shala zëti e ka morë më shirën e vetë. Zdo isha në me tha zëti me imona se u tëtë që sa një të përzinë katolike muslimonë, dhe isha me përmashet ma dhe kushtë dhe isha ti ku pak si nërmjetë. Thash bënë në të furë të bitë e dekë si jemë tonë, si të linë njeri është të dënu me vdekje, patë fajës patë. Fajtë oro, a i heqë. Pritë që po më thëtë bon fëshi hajra, shala e u këthe në zima, ku në zonë pa u mytë të të pëselonë, heqë.
Po, që s'po më shite, thash, as nuk thash izë. Thash me na falë, i kësha sa mojsh api këtu në fjallëve të uja, thash me na falë. Doj me jetë, si shala tjera e përgëzimi, u kësua i një ishë këmë Gjakovarë, kësi i ka thonë i Sanokët. Ja më e bëjës, tha. Nuk shka një, tha. Thash pëse, kërë e bukë, sa mi hangë i ka shua i bukë. Shkom në atje të rënoni, shkom buka rëgullone me tavolina, me buke kësime. O, përshe? Qërë? Im hangër në buke, qëfar buke doj. Thash, zoti, bërë që të vështë të vështë njerë. Thash, bërë që të paska vënë, bëllë, shalla dhe jap edhe njerë. Une. Thash, e që tash me na falë, kjo apet. Shezët e një mërë basin të më. Thash, e pse tash? Tha, pep, a gu këtë buke, mërë basë, zilë ku shpikë të më. Edhe në thash zarë, po do kam i pagu, në kanë shtimi pagu, së në kanë bon zonë. Thash, a është trajtë se nëse paguim atje bukën. Ja më e bajs, tha pa. Së paguat bukën në kësjo, tha po. Mine i fjellë. E menja jam, thash, menja jam, thash, e hitoj që jemi me, që më në, po ka që jemi hajdist po, në thash, e ti hiju në. Ba me bu, ma kësha ba të pru si sonë të ty dhe e marë, si ta bo në kërë rrugë. Jo, ta po, o puna si. Aj, njoni aty, a, ka e mërë bësti? Tha shpej drenica, tha ma mua mam një, tha. Shë i kini punë, tha tja, tha shmirë. Kini fashitorje në katon, tha shpo. Shfar molli, marë, tha që sëtë bujësis, ishë bëhë këtë shime. Tha, aman ka lamaz, menja jem, thash zarë ka kom boja shumë, e pa dhe me morë shumë, e kisha i kushere, kisha i ture, thash me s'po mjetë edhe mu diqka, thash po aman, thash atë vynë shumë, unë, i me bas, tha mu ja, tha po, për ti e kom ma shumë, thash pëse për mu, shumë e pëse tha, shepe folë që ti tha, ka të shkaj shpe të duh, ka kajta zka lamaz, tha mi li baglom të guje, tha se pe të në rëshkan, e po, o që ka bona, thash ditën, me rrugë e muarë, edhe u që. U hajrë po ofshë, pa që Mark, apo ruhen traditat? Kanë deviju pak. Po qërë, bëtë, këto, gjdo kush, pa po zanot, nuk mundet me ruhë mishtrinë. Jo. Traditat i kanë bojtë që ata si e kanë ditë që kanë tradita. Edhe traditën e mbonë, qaj që është adhëtor edhe komtor edhe edhe në kombinëve, qaj shëllëshon të raditë. Se tash që shka orë ku asot dhe që na është me folë sot për tri, ka bojmë shumë. Trit i kanë drenet e veta, i jetë ako më shku për para. Po. Popli du të me vazhdu kulturën edhe i jetën, nuk mujë me ne që kërë jemi konë për para, me aponë dëbullit i këmë bëhë se kurë të tërshin, nuk a posë kur shtishtikën kombo. Por t'i kapë këtë dajme. Sa i kapë këtë? Më në të prisë, zotë, zotë, bëtë mëtëke. E tu, tash, po t'kallë zënë boci, maskë mushti që janë senet, pse popli, o, në voglu, kur ma shumë popull s'ka posë, kur ma pak se qëtash s'ka posë. S'ka. Edhe janë t'u ilshu këto renet, qëpore se o mojt e pomja, o mojt me shuhret. Sot dhe ki, shko një stilë është rotun atje tek, që thujnë, jam ban një homorë që aty, përshëndetësh, ndalë që të vorët, mirë zdole. O kry? O kry. Me qa ditë? Qa ditë. Me qa ditë? Hadë tash. Jaronë. Mu më ka bo vaki, po të ka të zënë boci që tu. Halil Gjemin e keni oftë mirë. O. Një ljopi ka pacovë në pranverë, pasha zotën. Te në dhetë bura, dhe bërdoli shku me e po janë. Me thonë ti posë mortë ligat dhe të posë lënë bërësitin. Mërapa. Se të kalonë keske ljopë. Qa e sot, si ki dy fjallë që vja thu, matë minit burë, si kalon, kalon vepra, kalon rene, ka pos tradit, ka pos burni, ka pos nerë, ki me përcilë, cukur me shtin,
Vale, s-o curios si që din që fene ja lëndin gërgë. Pasha zote. Qa shto? Ka vo kur gjo. A ki daj mesaj për rinin e sotit, bati marë? Shure, bati. Se rinin e sotit o të shku me kohë. Po janë të nga pak ma shumë se kohë. Dy hapa pi qesin. A për shë? Dy hapa. Se na sa jemi ka kultura, ma vonë që ja kemi njësë, se tjera qëtete. E ku jemi shku na me kulturë? Po shkojmë në Gjermani, në Itali, në Zhvicër, ka dush, në Belgjikë, ka të kishë. Sukër e sheti në Kosovë, atje si shë. Pse që tu pak nuk unë e nështë ahem nga bëjmë, kërkoj folje dhe pej poplit, se poplit në keshin me në një të folkec. Po kërkoj se që këj popull ta din që shqiptarë. Që këj popull do t'i bëndo tradita shqiptarë. Ta ko karakterin edhe në dërgjegjen të forë, që kërë kanë posë shqiptarët për një menë. Se nuk bëndë me lujtë, a pëshesh ka për bëndë, 6 mujë nuk jetën njëni me tjetën, martuën, fejuën, martuën, kur të bënë 6 mujë e lëshën njëni tjetën. Shka u bënë atër? Kur gjahë eqë. Qëfar kultura kjo? Shka. As dashni, dashni falca. Mërë së pësë mundë me kryu familja, mërë zërë martu familja. Ota po shahën se patë këllak punën a i Zakovës, a ja koni të më gjithu dhe i plankësurit. E një i Gjakus i thët, më cëtumë, sa ho, po shalojnë, sa a dëmë një pëshesh me tomë të dhenë. A vëndohi, po, kështë të dhenë të tëma. Kërë dhe Gjakuboj nuk shkën fillë, sa të dhenë pranë verëgë në tomë, se kur gjevishtë e shkohë. Shkën vishtë. A i ku shkon, a i gjonë të uve në aty, se të uve ma veke. Jo së këtu, ata që jesë nishin, për të zonot. Po e gjonë në bërë, aba të atu, më të komijën, si të zuna, edhe të kje këtu, i marë me hongë e pëshesh me të homë. Hurë, që ka me bërë tash, mu qurë, obnija, e minjek, gjardë të sopanen, për të cërkot, ka pak a pak, me a bërë të tomë. Me atu i pëshesh, të më gjithë dhëtë. Ta ja thyrë pështaj e të tomli i dajnë në vjeshtë, su kur mozë, bulicëll, ku që si gjokë jo. A i si moza, edhe jamel, e ti pëllqej Gjakovorit. Ma ca tomë, ta zotit dorshë bërëqet, ta për mirë të oshë. Pasha zotë, sa të shkoj të shpia, pa e blje një dhenë, ta nuk e lomë. Këtë të vjidu të dhe kishë ordi në notë i tashë, këj pa e blje një dhenë, nuk e lomë. Ta qëtë që isha vetë, ta bre felemeni thëjke këtu një, felemeni shërit ta të bilë, ta po gjallë dhe cupa, e këmë mjetë, amin që ta këmë mëta, që të canë përshërmet, të mërkutit dhe me blejë i dhe në ati, falë që nështë ta... Ja, ja, ja. Në redoj, ti të lumë të goja. Në pashë. Që ke lafi i të panëve, që në hupë. Dikush për thëtë mirë me majtë panë, dikush për thëtë jo mirë me majtë panë. Kështë në shkohë dhe një vërrim vjetë. Edhe, këtë një herë të ishin 600 dërhem menje në kohë, në Shqiptarë honë. Jo, 400. 400, 300 të ishin një në mitë në shkohë dhe, 100 në shkjepë këtë. Edhe, ishko muslimana i qishtë ikë. Vërët i këshin pasë bashkë muslimana katolikë, vërrejësat një menë. Edhe i këshin bon kështu. Ku fuma ishtë dek njëri, si muslimon, si katolik të i veshën veç që s'folke, e s'marë ke frimë, se tu më shkemenje i gjallë. E qëtëshin përpora atje kuftë, si që atje të televizori. U rështëshin familjarët pej matë voglit, më thmi, me qika, me djemë, me mutra, me vlazni, me gra. Me burra, dhejtë e maj madhi, ofër kufumës atje. U të saktejke, kur me bon homajë që pëjthujmë na, ata me shku në kryshnesh.
dy sahat për para. Edhe këta shkojshin asojde. Me gra, me burra, që atë sahatin që i këshin caktu, ma tje më shkue, më pjek në gjenaze, në kuft katolik, mi abon ato ritualet në bazë të fesë katolik. Në kuft musliman, mi abon ritualet në bazë të fesë islame. Vike kuha vërrimit, u kryshin ato homoshet, e që ishin të vërët, e vërrasshin. Të gjdo vareza ish në restoran veç për që ata theshin dasmurët e kësa i vdekje. Isha i restorani aty tonë që ata që marshin pjesë në qatë vërrim, më shku në qatë restorani, më shku më hongë bukë. Mësë më shkuë, u prekshin. Po, po. Hongë shë bukë, rishë sa dush, të përcërshin rrugë e marë, u kryke me qatë ditë. Pa që. Mu më pëlqeja ja. Për shemull, a ne i pi duka gjini, vinë është tinë dhe, rrugë e marë, u kry pane s'ka. Me shodën? S'ka pane. Ata familjarëte, mishte, dashamirëte, që i në shkujnë me zërë, nuk më ne i pashku me i thonë dhe i herë. Se matë pane në këta i shkujnë me zërë. Shkuva i herë me po, s'pëjv në jamën në 95, shkuva unë s'shkuva me po, bësh, shkuva me këqyrë që a babojnë. Ish vërru, s'shkuva dhe të nditë, shinarë dhe, po shuhu, hinu në vishë rësha, këshësha televizorin. Tha një unë i ka e gjithë i rëshë, mua, tha shpej Drenica, va, Drenica së më të menë kur. Tha shpëse, bre mikë, së më shumë menë. Pak trupi pas ka paro. A mojra rrutull. Tha shpëse, bre shëshë, tha. A di tha ishi ka dek filonit lau, tha. Po shka e marë na, tha shë, po e di. Tha shë, vëllaj mu ka dhim. Tha me t'u pa dhim, jesh në shkryt. Tha është pa shazë u të sjash në është në ta. Tha është se u dalë më kanë zotë dhejre në ditë që këmë vërëz, më ka thonë më sëmë hajden të ponë, nësë u kry ponëja, tha është kësë borë se pa u mytë stëpës dhe juve se kësha lo. Këmë pa dashtë të kështë jelë të ponën, që ka një orë këtu. Në dyllin të fjallë, po ka përci. Baci Mark, Rifat, po ata këna të shrinë që sonë të tjur kemë në emisionin Sofra. Harë bafshi që në këni orë më në nëru, e më në respektu, e në këni knoq, edhe veshin, edhe shpirtin. Zotë ju knoqët. Qofshi me jetë gjatë. Falim njësë, bashkë falim njësë. Falim njësë shumë për juve. Falim njësë për juve. Natën e mirë, e falim njësë. Natën e mirë, mas në harani, mas në juve. Ishala veç për gëzime, shijem për gëzisali. Ishala kësë ufer tjera herë dhe ma me plët sene. E plët, edhe kur mësu shymët, gjithmonë vazhdoft, këj popull shqiptar, ishala e bëzotit marën, e të miren, edhe zdashnin. Goja të lundë, faliminerës. Ju përshëndes, ju falenderoj për ftesën, e shumë faliminerës.